kujtoj rektorin e Universitetit Profesor Doktoret Hem Ruka për të dorëzuar doktoraturën honoris causa zotit Driton Kuka. Zoti Kuka, ju lutem, bashkojuni rektorit. Ju lutem. Zoti Driton, Universiteti Luarasi, ju nderon me doktoratën honoris causa me këtë motivacion. Model suksesi për disiplinën sportive të judos, si sportist e trajneri shkëlqyer, që i ka dhënë vendit të tij kampion botëror në lojrat olimpike, si themelues i një prej shkollave më të suksesshme të judos, jo vetëm për rajonin, por edhe për botën, dhe si promovues i shkëlqyer i imazhit të Republikës Kosovës dhe gjithë kombit shqiptar. Takzon. Fjala për ju. Fjala për ju.